Të gabosh është njerëzore, por të ngulmosh është djallëzore. Me këtë shprehje të cilën thotë se gjyshja ja thoshte shpesh në italisht, kryeministri Edi Rama nis reagimin e gazetarit Rai 3 mbi dokumentarin për Shqipërinë, i cili paralajmëroi se të dielën do të publikojë përgjigjet e Angela Gacit, duke shtuar se sekretari i përgjithshëm e ka vërtetuar me fakte atë që kemi thënë. Fatkesisht, në episodin që ai mbron pa dobi, jo vetëm që nuk u fol për pyetjen e kryqëzuar me shkrim të viktimës së sulmit brutal, por para auditorit të Report ju tha se sekretari Agaci nuk pranoi të përgjigjej. Më tej Rama shton se Agaci kishte dërguar me shkrim përgjigjet, por gazetari, dhe pse fillimisht e ka mohuar, ka shtuar se në email i konfirmon se ishte avokati disa trafikantëve të drogës. Nëse ky është shërbim publik, un jam Federico Fellini. Dhe nëse për këtë program të shërbimit publik, një avokat penal nga një shtet ligjor i cili si rregull nuk jeton duke mbrojtur shenjtorët, por duke mbrojtur supozimet kriminale ose kriminalet e dënuar, prandaj duhet të sulmohet sikur të ishte vetë një kriminal. Kështu që këtu për të gjetur një logjik të ngjashme është e pashmangshme të drejtohemi kujtimit të Shqipërisë kur figura e avokatit mbrojtës u varros nga regjimi gjakatar komunist, si lebrozët në mesjet. Sa i përket angazhimit të Agacit për marrëveshjen e emigrantëve, Rama sqaron se ai ka postin e rëndësishëm prej vitit 2013, ndërsa protokolli është në vitin 2023, por Rama shton se prirë të besoj se gjithçka ishte për të sulmuar kryeministren e Italisë. Për momentin përpiqem të besoj se gjithsesi, e gjithë kjo furi për të sulmuar Gjorgja Meloni në kurisë të Shqipërisë nuk ishte një mëkat me keq besim, ndaj venditim, dhe se edhe përfshirja e shpifjeve nga Shqipëria në Itali, duke përfshirë në punët e shërbimit publik dhe shpifjen ndaj vllajit tim kundër të cilave ai tashmë kishte bërë ankesë dhe pret fjalën e drejtësisë, ndodhi vetëm si rezultat i një lehtësie të padurueshme të qenies së gjithnjë e më shpesh në kohët e sotme, fatkeqësisht pushton fuqinë fisnike të informacionit dhe shndron botën e së drejtës për lirinë e informacionit në një botë të shtypjes së lirive dhe të drejtave të njerëzit. Në fund, Rama shton se e këshillon të mos ngulmojnë në gabimin e tmerrshëm dhe ta mbyll këtë ngjarje të palavdishme, ndoshta edhe duke publikuar reagimin që ai bëri në Twitter.